Pjesën e dytë të programit të mëngjesit po fillojmë me mysafirin në studio. Këtë ditë doli në dritë libri më i ri filozofik i autorit Ilir Muharremi, libër ky, cilin e kam tash në dorë, mos kuptime titullohet libri, i cili rrëfen për religionin, Zotin, artin pamor, histori të artit etj. Për më tepër do të na flas mysafiri, autori i librit, Iliri, cilin e kemi në studio. Ilir, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se gjeta. Ilir, para prakisht kjo nuk është libri i parë, është libri i pestë. Po. Ke pas librat e kaluar, i pari ka qenë me poezi, nëse nuk ka bon? Po, i pari ka qenë do të thot me poezi, të cilin e kam botuar në moshën 13 veqare. 13 veqare. Pastaj, edhe i dyti ka qenë me poezi, i treti ka qenë dram, i katërti ka qenë për mbledhje e dy dramave, dhe kjo është libri im i pestë. I pestë. Liber eseistik, liber filozofik, liber për artin pamor, liber për dramaturgjin, për filmin, teatrin, aktrimin, fillimisht, e tjera tjera. Qysh ke pas mundësimi për mbledh krejt religionin, teatrin, filmin, me sa kompetencë? Po, se unë me profesion jam aktor, do të dhe kumë kryo aktrimin, dramaturgjin, këtë liber kam filluar të shkruaj qysh para 3 vjetë e gjysë, dhe shumica e teksteve jonë tekste eseistike, pa, të cilat më kanë provokuar, më kanë ngacmuar që të shtjelloj si tema globale, temat përgjithshme, sidomos kapitulli i parë, i cili rrëfen për religionin, në aspektin në filozofik, në aspektin shkencor, pak a shumë edhe në aspektin fetar. Unë mendoj që artistit i lejohet t'i prek të gjitha temat, sepse artisti nuk është vetëm artisti i artit pamor ose i artit skenik, por artisti mund futet në ekonomi, në juridik, në gjitha fushat, sepse arti pikrisht e ka dhe këtë problem që ti prek të gjitha fushat. Po, libri ndahet në 5 kapituj, si që the Zoti dhe ekzistenca, arti dhe vlera, njëri u i revoltuar si dominuës letrari dhe absurdi, si dhe përjetësia e artit skenik. Gjithashtu, një pjesë i kushtuat besimit Zotit, artit pamor, absurd dhe artit skenik. Po. Po e veqojmë, po flasim për artin, me që edhe opinionit një si artist. Si artist, po. Si aktor. Po flasim për artin, qka ka për artin, ekstremizmin art, përjetësia për piktur gjithashtu? Po. Eset, para prakisht. Po, eset. Te, për shkak të pjesa e parë, rrëfehet një pjesë historisë së artit, ku nuk flitet për biografitë e artistëve, sepse ato biografitë ne tash edhe i gjejmë edhe në internet, i kam ikur atyre pjesëve teorike, por flitet direkt për veprat, pjesën estetike, pjesën filozofike të artistëve, nga artistëve të famshëm, prej realizmit, impresionizmit, postimpresionizmit, ekspresionizmit, artit abstrakt, artit postmodern, artit konceptual, do të thotë i kam analizu veprat e tyre në këtë përmbledhje. Po. Po. Po, të njeriu i revoltuar si dominues? Të njeriu i revoltuar jam provokuar ose ngacmuar nga filozofi, dramaturgu, shkrimtari, regjisori i famshëm, nobelisti i famshëm botërore Albert Camus, i cili në vepër njeriu e revolton. Do të thotë, e shef që njeriu kur e arrin, do të thotë, skajshmen, ai takohet me revolten. Do të thotë, jam frymzuar, por unë kam trajtuar në aspektin tim, do të thotë, aspektin artistik. Gjithashtu edhe për letrar, i fokusuar tek letrari dhe tek letrari dhe absurdi. Po, po, letërsinë aty e kam trajtuar si një ikje nga bota reale dhe strehim në botën fantastike ose botën imagjinare, duke mos abstenuar totalisht nga bota reale, se dikush letërsinë është si ikje totale, relaksim. Mirë, po unë mendoj që letërsia, sa do që ikë lexuesi ose sa do që shkrimtari përpiqet të trajtoj një botë komplet të ndryshme, ai prapë 50% e merr nga jeta, nga personalia dhe nga bota e tij reale. Do thotë, kjo është vetëm në pika të shkurtra, sepse aty ka trajtim të gjerë. Kapitulli i fundit i pestë është përjetësia e artit skenik, kinemaja, emocionet, aktori. Te arti skenik kam trajtuar paka shumë zanafilën e filmit,
analizën e filmave PAZ, filmin evropian, filmin tash që e kemi në trend, filmin e Hollywoodit, efektin e kinemas, qka është paka shumë kinemaja, aty është e trajtuar edhe dramaturgia, analiza e disa veprave, si janë shkruar ato vepra, kemi edhe aktorin, apo pjesën teorike dhe pjesën praktike të aktorit. Qka është aktori, si duhet futet në jetën ose në lëkurën e personajit, pastaj kur bëhet personajit, a tjetërsohet komplet nga jeta e ti reale në një bot të panjohur, e cila duhet të jetë e tia, por realisht, prapse prap, nuk është e tia, sa duhet jetëja i në skenë me personajin, e gjitha këtë. Kujtë do t'i hynë punë kjo liber? Përveç që mund t'a lexoj çdo kush, po për kënd shërben ma shumë, për çfarë bukë? Kjo liber mund t'i hynë punë, po ashtu njerëzve që miren me teatrin, me filmin, njerë që studiojnë historinë e artit, apo pikturën, skulpturën, grafiken, dizajnin, fotografin, gjitha ato. Po ashtu mund t'i hymë punë edhe njerës të cilët meren me filozofi, filozofin eksistencialiste, filozofin e absurdit, religionin e gjitha këto. Është një liber paka shumë universal, nuk e më shkutin doj, dhe të ta preki vetëm një fush, vetëm artin pa morë dhe tjetë artin pa morë. Është i gjithanëshem. Iler, ku kanë mundësi të gjendë librin në moskuptimet? Libri është në librarinë Toena, ishtë libraria Toena Tashartini, është librarinë Dugagjini, dhe thëtë këtë librarinë që e kemi. Me që me profesion një jeni aktor, në të ardhën do të vazhdojni të shkruani më shumë, apo të kushtuani profesionit të aktrimit? Tash, edhe këtë liber si rasisht nuk e kam planifikuar, dhe thëtë, nuk e kam paramenduar që do të delë këtë liber, por kam filluar nga një moment shtu spontan. Besoj që do të vazhdoj me një dron të cilën e kam lënë në gjysë, qysh para 4 vjetë, dhe të rallën e kaja dramë, pësoj tash nuk e di kur do të përfundohet, se artisti e fillon veprën e kur nuk e din as qka përfundon, as kur përfundon. Po, mendoj që ajo është në rallë pas këti libri. Po prap se prap nuk e di, ndoshta delja dhe diska tjetër. Ku e gjenë vetën më shumë? Më në shkrim, në aktrim? Shto, unë mendoj që artisti është problem të precizoj ku, unë për vete gjithë, vete në gjithë kundë, edhe në shkrim, edhe në aktrim, edhe në dramaturgji, edhe në arte pamore, në të gjitha. Në gjitha nga pa. Po, kure kam pyt një piktorë, të farmë të më, a, ditë me pikturu, ka thonë, unë është di me pikturu, po ditë bëjë gjithë ka. Po. A, realisht e ka kry pikturën. Pikturën, mirë. Mirë, Iler, të rojë suksese me librin, mos kuptimet libri 5 me radhë, i cilis tash sa ka dalë është akoma i freskët, sa ka dalë nga shtypi, të rojë suksese, dhe nëse këti që ka për fund përshtuar rrëth librit. Jo, falimderit për juve. Po, promovim kështën, nuk i keni... Jo, njëherë nuk e ka menduar, por shpresoj që do të bëtë edhe promovim i librit. Në fakt, kjo është promovim televiziv, mirë po ta fjallin me... Po, promovim të librit, shumë tamam. Mirë, të rojë suksese, falimderit shumë që ishën studio. Falimderit edhe për juve, suksese, gjithë mira. Mi që patëm në studio, shkrimtarin Iler Muharremi, folim për librin e ti të fundit, i cili sa po është botuar mos kuptimet, liber me 5 kapituj, si që thamë që fletë për religionin, zotit dhe egzistenca, kapitulli 2, arti dhe vlera, më pas njeri i revoltuar si dominuës, letrarit dhe absurdit, si dhe përjetësia e artit skenik, këj liber tashmë është në shqitje, mund të gjeni dhe mund të bleni gjithashtu.